shkruan Muslim Urrizi. Reagimet e Departamentit të Shtetit, një lloj si po përshën në 18 dhjetor 1981, kur vran Mehmet Sheun që në fillim thani ishte vetvrasje nga depresioni, pastaj e shpallën armik. Qëndrimet e medjave të ndryshme ndaj afërsisë së familjarëve të Escobarit me Serbinë dhe Republikën Serbska të Bosnjës për të paguar 80.000 dollar në muaj sipas një kontrate të vitit 2019, gjajnë me shkrimet e gazetave të Partisë së Punës për Nako Spiron, u herë quanin tradhtar dhe herë hero e dëshmor. Ah, mor Gabriel. Të pata thënë, kujdes me revizionistët jugoslav, sa ata ta fusin dhe hap sytë se do ta hash. Por edhe ti, si me McGonigal dëgjoni vetëm Lexi Sorosin dhe dollarët e dreqit, tani u bëre me njollë në biografi dhe nuk e parti që ta heqë dot njollën, pa rëndësi ka nëse të shkarkojnë, të rrihesh apo të emrojnë diku tjetër. Nga sot e tuti e shokët e partisë dhe të udhëheqës si Rama dhe Vučić, nuk do të presin më siç të kanë pritur e nuk do të të pyesin më se çfarë do thuash, sa Albin Kurti ka kohë që as të pyet e as të ka pjerë çka ke thënë e nuk ka pranuar të firmos asnjë gjë nga ato që i ke rekomanduar. Siç ti kanë rekomanduar ty ata të kontratës 80.000 dollar në muaj, suksese në jetë, Gabriel.